إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Vëllezër të nderuar, një prej çështjeve të besimit të cilat duhet i besojë çdo musliman është mendimi i mirë që duhet të ketë muslimani për shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe dashuria që duhet të ketë për ta, sepse ata mbartën islamin, ata e përcollën islamin dhe në e sollën e të, i bëri Allah ata shkak që ngritën të vërtetën, dhe Allah subhanu wa ta'ala u kënaq për tyre. Për këtë arsye, detyra jonë është që ne t'i duam ata, t'i respektojmë ata, ti përmendim ata në formën më të mirë, ti kërkojmë Allahut madhëruar që ti fali, ti mëshiroj ata, edhe të bashkoj neve me ta në xhenetet e larta. Ky është besimi i ehli sunnetit dhe xhamatit. Ata besojnë se shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam ishin njerëz të mirë. Ata njerëz që transmetuan fen, që zbatuan atë vetë, që sakrifikuan për këtë fe çdo gjë të vogël dhe të madhe që posedonin, që të përhapej kjo e vërtet, edhe për hir të kësaj merite, ata fituan kënaqësinë e Allahut madhëruar, kishin të lloj merite të madhe që nuk e kishte kush, dhe nuk ka për të pasur kush. Meritën e mbartjes së fesë në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, ndihmimin të fesë, dhe për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala i përmendi ata në Kur'an në disa ajete, duke i lavdëruar ata. Ndër këto ajete është fjala e Allahut madhëruar që thotë: "Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara." Fatu kënaq Allahu për besimtarëve kur ata të jepnin ty besën poshtë pemës. Wa alima ma fi qulubihim, ai e diti se çfarë kishin ata në zemrat e tyre. Wa anzala sakinata alaihim, dhe u zbriti qetësinë në shpirtrat dhe në zemrat e tyre. Wa athabahum fathan qariba, dhe u shpërbleu atyre me një çlirim të afërt. Kjo është fjala e Allahut të madhëruar për shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe siç tregohet në hadithe të sakta, numri atyre ishte mbi 1400. Numri atyre ishte mbi 1400 sahabe, të cilët i dhanë besën profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe për këtë ka thënë Allahu i madhëruar, Allahu është kënaqur me ta. Gjithashtu thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an: "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar."
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه dhe të hershmit të parët e muhaxhirëve dhe ensarëve edhe ata që i ndoqën këta me mirësi dhe pamirësi Allahu është i kënaqur për tyre dhe ata janë të kënaqur dhe Allahu do t'i kënaqë ata dhe janë të kënaqur ata prej ti dhe ka përgatitur për ta xhenete. Kështu ka thënë Allahu i madhëruar në këtë ajet që ndodhet në surën Taube për shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam për shkak se ata ngritën fen lart dhe arritën kënaqësinë e Allahut madhëruar. Gjithashtu ka thënë Allahu i madhëruar për muhaxhirët, ka treguar që plaçka e luftës dhe pasuria që fiton profeti Allahut për plaçkën e luftës u takon ndër të tjerëve edhe muhaxhirëve të cilët ishin të parët njerëz që sakrifikuan për këtë fe, ku thotë lil fuqara muhaxhirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Thotë kjo pasuri u takon fukareve muhaxhir të cilët dolën nga pasuritë e tyre dhe nga shtëpitë e tyre, kërkojnë mirësinë dhe kënaqësinë e Allahut dhe ndihmojnë Allahun dhe të dërguarin e tij. Këta janë të vërtetë, thotë Allahu i mëdhuruar. Këta janë të vërtetë. Gjithashtu ka thënë për ensarët më pas, ka treguar që ata kanë hapur shtëpitë e tyre për muhaxhirët dhe i kanë pritur ata. Thotë ju hibbuna men haxhara ilehim, i duan ensarët, i duan këta njerëz që erdhën dhe emigruan për të ta. Më pas ka treguar për një grup besimtarë që vinë mbas tyre dhe thotë alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Dhe ata që vinë mbas tyre thonë zoti jon, na i falëj gjunave dhe besimtarve që kanë qenë përpara nesh besimtar. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu, dhe mos vendos në zemrat tona urrëtie për ata që kanë besuar. Rabbana innaka raufur rahim, zoti jon ti je i mëshirshëm. Dhe kjo është një edukat që në mëson në Kurani, që të kemi parasysh me shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, sepse ata ishin njerëzit më të mëdhenj të historisë mbas profetëve. Ishin njerëzit më të mirë dhe nuk kam për të ekzistuar pas tyre njerëz më të mirë se ata. Prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam për t'i lavdëruar ta ka thënë: brezi më i mirë është brezi im, pastaj ata që vinë mbas tyre, pastaj ata që vinë mbas tyre, dhe më pas do përhapet gënjeshtra. Dhe përderisa ata janë brezi më i mirë, detyra jonë ndaj këtyre brezave është ne të duam ata, t'i respektojmë dhe të flasim më të mirë për ta. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam i drejtohet Halid ibn Walidit, i cili ishte musliman në kohën kur u bë musliman, por u bë musliman përpara shërimit Mekës. Domethënë u bë shumë vonë musliman. I thot: mos i shani shokët e mi, logarit i drejtohet Halidit. I thot: mos i shani shokët e mi, se pasha atë në dorë të të cilit të shpirti im. Sigur ndo njëri për jush të shpenzoj sa mali u Hudit, mar nuk arrin dot gradën e ndo njëri për tyre që mund të shpenzoj sa një dorë ose dy duar mar. Sigur ndo njëri për jush të shpenzoj sa mali u Hudit, mar nuk arrin dot gradën e ndo njëri për tyre cili mund të shpenzoj sa një dorë ose dy duar mar. Nga vlera e lartë që kishin ta njerëz tek Allahu subhanahu wa taala, prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ia thot Halid ibn Walidit këtë porosi që ta dëgjojmë ne dhe ta kemi parasysh ne, ndërkohë muslimanët
të njohin vlerën atyre njerëzve që sakrifikuan çdo gjë që posedonin për hir të kësaj feje. Sakrifikuan shtëpitë e tyre, pasuritë e tyre, jetën e tyre, ja përkushtuan të gjithë jetën e tyre islamit. Profeti sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka thënë për ansarët: "Hubbul ansari min al-iman wa bughdul ansari min an-nifaq." Ka thënë, dashuria e ansarëve është besim dhe urrëtia e ansarëve është hipokrizi. Për treguar që ansarët ishin ata që i pritën besimtarët e Mekës, i strehuan ata edhe për këtë vepër të madhe që bën dhe për ndihmën që i dhan profeti sallallahu alajhi wasallam për hapjen e fesë, ata merituan këtë lloj grade që kush i do ata është besimtar dhe kush i urren ata është munafik. Gjithashtu në një hadith tjetër profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar përpara se të vdiste po për ansarët dhe thot: "O njerëz, jepuni hakun ansarëve, sepse ata e kryen detyrën që kishin për ta kryer edhe ta shti kanë ngelur vetëm që të marrin shpërblimin që meritojnë. Ansarët e kryen detyrën që kishin për ta kryer, e ndihmuan profetin sallallahu alaihi wasallam, e ngritën fen lart me lejen e Allahut mëdhuruar, sakrifikuan për këtë fe derisa i erdhi vdekja profetit sallallahu alaihi wasallam dhe kjo ishte detyra e tyre, ata tashmë e kryen ata. Prandaj vlerësojnë ata se tash ti kanë ngelur për ta vetëm të marrin shpërblimin e tyre." Këta ishin shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, njerëz të lartë në fjalët e tyre, në veprat e tyre, në ndihmesën që i dhan fesë. Prandaj detyra jonë kundrejt këtyre është që ne t'i duam ata, t'i respektojmë ata, t'i përmendim ata mirë dhe mos mbartim në zemrat tona urrëti për ta, sepse urrëtia për ta do thot hipokrizi e qartë. Urrëtia për ta do thot shkatërrim. Do thot shkatërrim për njeriu në dynjë dhe në ahiret. Ky është besimi i ehli sunetit dhe xhamatit. Në lidhje me shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, ata njerëz të cilët mbartën fen, e ngritën atë lart, edhe do ngelen drejtues në rrugën e të vërtetës deri në ditën e gjykimit. Lus Allahun e madhëruar na bëj prej atyre të cilët kanë dashuri për ta në zemrat e tyre, na bëj prej atyre që kërkojnë falje për besimtarët që kanë qenë përpara nesh dhe të mos fusë në zemrat tona urrëti për shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sot kanë dalë disa grupe njerëzish të cilët shfaqin urrëtie për shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Po them sot sepse sot ka dalë haptazi urrëtie atyre, sepse urrëtia atyre ka qenë e njohur që mos vdekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe këta janë një sekt, një sekt i ndyr, sekt i shijave, të cilët i mallkojnë sahabët, mallkojnë Abu Bekrin, mallkojnë Omerin, mallkojnë sahabët e tjerë, edhe flasin për ta keq dhe nuk i duan ata, edhe për këta kanë folur dietarët dhe kanë treguar që këta njerëz kanë dalë nga feja islame për arsye se ata shajnë shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Shajnë Abu Bekrin, shajnë Omerin, akuzojnë Aishën radhiyallahu anha për imoralitet. Aishën të cilën e ka pastruar Allahu në Kur'an në surën Nur, ka zbritur ajetet të cilat tregojnë që ajo është e pastër prej akuzës që i kanë vendosur munafikët. Edhe ata akuzës ja tregonin edhe shpërndanin munafikët në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Sot e kanë trashëguar shijat ose rafit ose si quhen ndryshe me emrin e tyre të vërtet, të cilët mbartin një urrëti të madhe për shokët e profetit sallallahu alajhi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala ka tërguar në Kur'an, thot Muhammadur Rasulullah, walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Thot Muhammed është i dërguar i Allahut, dhe ata që janë me të, janë të mëshirshëm nga njëri tjetri dhe të ashpër ndaj mosbesimtarëve. Tarahum ruk'an sujjada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. I shikojnë ata në ruku dhe në sejdë, kërkojnë mirësi dhe kënaqësinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Si imahum fi wujuhi min athari sujud. Shenjat e tyre janë në fytyrën e tyre, shenjat i kanë në fytyrën e tyre nga sejdja, nga sejdja që bëjnë. Pastaj tregon Allahu i madhëruar dhe thotë: "Dhalika mathaluhum fi at-Tawrat." Ky është shembulli i tyre në Taurat, edhe në Injil gjithashtu. Pastaj tregon Allahu subhanahu wa ta'ala thot li yaghidha bihim al-kuffar, thot që të fusi urrëti në zemër mosbesimtarëve, edhe prej kësaj pjese të ajetit ka nxjerrë Imam Maliku si argument që ata persona që shajnë sahabët dhe nuk i duan por i urrejnë ata, ata janë mosbesimtar. Ata janë mosbesimtar, sepse ata kanë mohuar ajetet kuranore të cilat tregojnë vlerën e lartë që kanë sahabët, sepse ata kanë urryer ata njerëz të cilët është kënaqur Allahu me ta. Për këtë arsye, duhet të ketë kujdes besimtari dhe njeriu prej kësaj rrugë të humbur, të ruhet prej rrugës së këtyre njerëzve të cilët tashmë kanë deportuar edhe në vendin tonë me disa shoqata, të cilët pretendojnë se duan Kur'anin, por në të vërtetë duan ta djegin Kur'anin me veprat e tyre dhe me fjalët e tyre, siç ka thënë Allahu i madhëruar, "Yuri idun al-yutfi unur Allahi bi afwahihim." Duan ta shohin dritën e Allahut në gojët e tyre. Ka thënë një prej dietarëve të selefëve, thotë, ata persona të cilët shajnë sahabët dhe thonë për ta që sahabët pasën ndalë nga feja, siç pretendojnë shijet, ata në të vërtet duan të hedhin poshtë transmetuesit e fesë, që me anë të kësaj të hedhin poshtë fen tonë. Për këtë arsye, ata në të vërtet janë njerëz të prishur dhe njerëz të këqij, sepse ata duan të hedhin poshtë transmetuesit e fesë tonë dhe të hedhin poshtë fen islame. Për këtë arsye, njeriu duhet të njohë të vërtetën, të njohë gjithashtu edhe të kotën që të ruhet prej saj. Sidomos në kohën e sotme kur kanë dashur shumë sekte që çdo njeri prej tyre transmeton të kotën e tyre dhe hedh helmin e vet. Atë lloj helmi që kush e prek, helmohet dhe bëhet për grupin e tyre dhe lutë Allahun e madhëruar të na ruaj prej këtyre humbjeve të cilat do të çojnë në xhehenem. Lutë Allahun e madhëruar mos fusin e zemrat tona urrejtje për shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Lutë Allahun subhanahu wa ta'ala të na ruaj nga humbja dhe nga rrugët e humbura dhe nga errësirat që janë shtuar shumë në kohët e sotme. Lutë Allahun subhanahu wa ta'ala na falë gjithë gjunafet, na bëj për atyre që i duan shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe të na ruaj neve prej rrugëve të humbjes, të cilat janë humbje sigurt dhe të çojnë në xhehenem. Allahu shpëton ju gjithë.